Ndoshta. Po thash, kam një përshtypje se ndoshta do jemi automatikisht të gjithë të nominuar. Me qënë gjithë të nominuara? Hajdi. Shprajzë në dojqë. Sa ka? Ça kemi Ildi? Derrorim këtu do ul futemi direkt mas jush. Ça ka? Për siguri. Sa ça ka? Kot. Kot për që mos na qelloj që kanë trocë bonçi. Po se kshu është tash, me që është kshu. Shkote bebi. Ne hapum rrug, na hapni edhe ju. Na hapi rrug. Pik. Ne hapum rrug. Jo, jo, po mos bëj kshu, mos bëj kshu. Ja jemi këtu. Po. Ce? Sa zbrezi, Lugo? Sa zbrezi? Cum e sunt shtris? Kër si e këtu, si e? Po, dhe më. Më falj. Sa për ty këtë e? Sa të rinë? Më falj. Një arë. E, ok. A gjo. Heldi. Urdoro. Albi. Urdoro. Po, pra, po, urdoro. Një... Tapet, pse më shef minat, se se kuptoj, qa ke më shef shu? Po, po s'më gabon më shikimi, zonë. Për zotin që jo. Po kema, edhe po të më shofë është e drita jote, do këtë pasaj për qa motivi. Më zdo që për atë minë intervjisin që të bëra. Po mërzite, sigurt. Më beso, se jam shumë me them direkt. Okej. Për zotin, unë e them direkt. Se si po më shef shu, që nga i moment, se sigur... Jo, jo, më beso, më beso alë. Okej, dakord, dakord. Doja po të më ndimoje me një nga to, se ashtu e bëri Juli, me ato tapetët, tavetët e shala, se u dërmova. Po, tavetët, sigur. Se po u dojgjëm pasaj. Si tavetë, si tavetë, me të më shpjego. Bëj edhe një palose tjetër asaja? Për i tavetë i këshu. Edhe një tjetër? Këshu? Po, kash. Edhe të ashti? Po, bo, bo. Duhet të qojmë që i këshu duke pedaluar. Jo, priti minu, priti, priti, ku duhet dhejtë? Se... Jesh qohu një sekund, këshu. Po, është. Jo, priti, bëj një prov njerë. Ja, ta vi. Po. E vuna. Kujdes. E vuna. E dhe ka kalmi. E jo okej. Të qohme? Jo, nuk është okej. Jo, okej, okej, okej. Baj? Kujdes. Avas, avas. Êshtë okej? Okej, se u... Po ta si se voj, po deshëm suji. Jo. Se me u djek për e me, pas e më vran kret. Se di, nuk e shofë mirë. E se... Si jam jam, unë kam... Nuk e shofë rahat. Nuk pauza. Kjo më ndryshe, ja, ja, më ndryshe, po e kam më ndë shale, s'ka rolu e pare këso. Këse më t'jabë gjithitës. Jo, prit, se kemi problem këtu. Jo, jo, s'ka gjithë, s'ka gjithë. Go. Kjo dhe që është mërzit, pëse me fut ne, pëse ka i kratë. Po ne u futën nuk të shushyra? Jo, ata ishin në limit. Ishin djegloja. Ishin në limit. Ishin realisht në limit. Në fakt, duhet ishim ndarë në grupe, duhet ishte ndarë edhe rrava, se kështu... Ta shi kishin kone mi aftushën për të ndarë. Pa. Për të mblidhur gjithë dhe për të ndarë. Pa. Se ka për të hapë debate, ta shi. Sa minuta kemi bërë? 122, ishte 120, 22 minuta. Pa. Se është në mënem të shtumën t'i e i qartë me vendimet e tua për shëmbull, apo s'ke kryu në një ide akoma? Për nominim t'ua? Pa se qaj kohën se kryu aty për aty ide, ndo nëse... Edhe keshën vjen se shumë menti pari njoje, se këshu, okej... Ka persona nice, flas, jenë të mirë, këshu, po... Se shumë menti pari dhe shkuja frimiteti, kryu aty mardoni... Fix, fix, temi gjithë miqë. Këtu e kam sikletin, po.